staful qesh. Po, domethën kapën. Po. Nëse ti ke pyetja. Andi, ke dhënë por gjithashtu ke marr shumë intervista nga personazhe të njohur të ekranit. Sot në Diellja po Hëna do të na thuash hapur. Me cilin personazh ke patur intervistën më të keqe? Është Suada Sherifi. Pse? Sepse më blat prisja 1 orë e gjysmë se kisha harruar syzat e saj të preferuara në shtëpi. Intervista që të ka vendosur në siklet dhe ke thënë që nuk do e intervistoj më kur këtë X person. Gjani Shjera, ku jam që në fillim. Pse? Po se unë për i bëja pytje për bukurinë, se ishim një event bukurinë, që koha që unë punoja në thumbe, dhe fillojt në pyste, po ti, do më thëmë po mi këthen të mua pytje, ndërkoj që unë isham fillimet e mija dhe zja si të manëvroja të shi, provoje për deshe. Intervistu si që e penduar që i ke shkuar në emision? Po në që se s'ka të shi bitë shpik? Që se s'ka? Si e penduar për atë që i ke shkuar në emision? Jo, po në që se s'ka i bitë shpik? Jo, ka dënim, ne duam emër. Tani mos më thuaj që s'ke thënë asnjëherë pse vajta për intervistë diku. Po, Shqipëria Live që shkoj çdo javë. Jo, tallet e vina. Shkoj çdo javë dhe është penduar. Po, jam penduar një herë sepse nuk Po, Shqipëria Live, po. Pse, çfarë ndodhi atëherë? Se nuk pëlqenin të ftuar të tjerë që ishin aty. Po kjo do jetë pyetje tjetër, po shpyetje tjetër. Po jo, po duhet ta plotësosh, unë ta besoj. Po ja nëmë shumë se ti thua shkoj çdo javë. Ishte një psikologe që mua nuk më pëlqente, nuk e mbaj mend emrin se ka kohë. Po pati ndonjë konflikt në një gjë që atë jo, misionin? Jo, unë konfliktohen me njerëzit në emision, përveç se ku bëhet fjalë për të fituar pikë ose për të fituar lek, kështu që... Kështu që nuk u konfliktova, thjesht nuk pëlqente. Thjesht nuk të pëlqente. Hajde. Mirë. Njëzë pikë. Ku ka pyetje pa mund? Teja. Bravo, Shpir. Na thuaj emrin e banorit që të ka dalë më fake. Olta. Që po zë vendin kot në shtëpi. Që po zë vëndin kot nuk mund të them, por që mendoj që do dali se s'ka më shumë se qëfarje. Dire, dire emrin.